Allahu na e sjell Firaun, Allahu e dërgoj Musaj, pejgamberin e Allah, përbuzi një metët e Allah, doke pretendu se a Zot ma i larti, Allahu ndëshkoj, Allahu na sjell një shembull, njonit i cili ishte nga radhët e besimtarëve, përbuzi dinin Allah, për çka këtë njës karun. Thuat gjali agjës e Musaj, karun. Thot Allah në Kuran i Kerim, inë karun e kene min kaumi Musa fe bëga alej. Ishte nga radhët e Musaj. Ishte nga besimtarët, përbuzi një metët e Allah, çka ndodhë? Tha na i dham dunja derisa qelësat e depove të Karunit u dashin disa burra më mledh me i bart. Tha Allahu Azogjel, ata që s'kan njori, s'kan djenin për sunetet, për zakonet e Allahu, të ishim, ah, kishmi qenë si Karuni, inne hu le dhu haddin adhim, sa na faklik ish qenë. Sok në faklik ish qenë, kishmi qenë dhe ne si kuraj. Allahu thotë Kuran i Kerim, atyre që Allahu i padhon dituri, i këshiloshin, edhe i thoshin, moni, mos në akmoni të jeni si ata, mos në akmoni të jeni si Zvicran, mos në akmoni të jeni si Gjerman, mos në akmoni të jeni si ata, për çka këse, Allahu azza wa jall zhduk për një dit. Allahu thot në Kurani Kerim, fa khasafna bihi wa bidaril alda, ne e shafitëm atë bashkë me pasurin e ti në tokë, palati ti shkoj në tokë, wa ma kana lehu min fiatin janë surune u min dunillah, dhe spata skull që indimon kuatrë proj, ku janë që veritak, ku janë ministrë, ku janë, ku janë dhe ku janë, thot u ma kene lehu, min fjetin, janë surune u mindunin la, ku janë ushtrit, ku janë ushtrit e armatosur dhe një dhëmë, për të mëroj pëllotin tënë, shkoj pëllot, shkoj bashmeta fjera Karuni, ata të cilët gjethojshin, na fakli, dismikon dhe nasi aj, ata ju drejtuan Allahut azza wa jall duke thon, wajka anna Allah jebzutu rrizqa li me jesha u min e ibad, waja këdir, vërtet Allah u bendan të rrizkin e vet me mos, që gjirë që skem si kurah, nga se në ndodhte, laula anna men Allah hu alejna, la khaseve bina, mësë më vaskon mirësit Allahut, kishë mishku dhe na me ta.